Fifi dhe atë dispatushi prej muaj shkan bërë publike lidhjen e tyre të dashuris. Këngëtare shqiptare dhe më parë ka zbuluar se përballet me komente negative dhe bullizuese, sa e përket lidhjes së saj, por edhe pamjen. Kështu ka ndodhur edhe së fundmi. Ajo ka publikuar një video nga pushimet me partnerin e saj në Turqi, ku mori mesazhe të shumta dhe në mesin e tyre kishte shumë ofendime, të cilat këngëtarja ka vendosur t'i publikoj. Ku janë këto gazetarët që na japin moral? Me u marrë çik me këto femra që bullizojnë femrat, apo edhe këto kanë të drejtë me shprehje mendimi dhe me bëj çfarë duan? Ka shkruar Fifi në një postim në TikTok. Këngëtarja ka vendosur t'i publikojë të gjitha mesazhet me të cilat sipas saj ajo përballet çdo ditë. Ndryshe, pak ditë më parë bëri pun një deklaratë e saj, ku i shprehte dashurinë në një formë tjetër atij dispatushit dhe shkaktoi një tërmet në rrjet.